Josif Stalin ishte udhëheqësi komunist totalitar i Bashkimit Sovjetik nga viti 1927 deri në vitin 1953, si krijues i një prej mbretërimeve më brutale në histori. Stalini ishte përgjegjës për vdekjen e rreth 20 deri në 60 milion njerëzve të vet, kryesisht nga uria e përhapur dhe spastrimet masive politike. Gjatë luftës së dytë botërore, Stalini mbajti një aleancë të pakënaqur me Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe për të luftuar Gjermaninë naziste, por i la ndonjë iluzion miqësie pas luftës. Ndërsa Stalini përpiqej të zgjerohej komunizmin në të gjithë Europën lindore dhe në mbarbotën, ai ndihmoi në nxitjen e luftës së ftohtë dhe racës pasuese të armëve. Angazhimi i Stalinit ndaj partisë u intensifikua kur takoi Vladimir Ilich Leninin, kreun e bolshevikëve në vitin 1905. Lenini njohu potencialin e Stalinit dhe inkurajoi atë. Pas kësaj, Stalini ndihmoi bolshevikët me çdo mënyrë që mundi, duke përfshirë kryerjen e disa vjedhjeve për të mbledhur fonde. Stalini humbi shumicën e veprimtarisë që shpuri në revolucionin rus në vitin 1917, për shkak se ai ishte internuar në Siberi nga viti 1913 deri në 1917. Me lirimin e tij në mars të vitit 1917, Stalini rifiloi rolin e tij si udhëheqës bolshevik. Në kohën kur u ribashkua me Leninin, i cili gjithashtu u kthye në Rusi pak javë pas Stalinit, cari Nikolaj II kishte dhe ndorheqen, tashmë si pjesë e revolucionit rus të shkurtit. Me carin e shkarkuar, qeveria e përkohshme ishte përgjegjëse. Stalini ruajti kulmin e personalitetit dhe pas vdekjes së tij. Ashtu si Lenini, përpara tij, trupi Stalinit u balsamos dhe u shfaq në publik. Përkundër vdekjes dhe shkatërimit që ai shkaktoi atyre që vendosi, vdekja e Stalinit shkatëroi kombin. Besnikëria e kultit që ai frymëzoi, mbeti edhe pse u zhduk me kohën.